Shohim që fëmit janë nxënësit janë kryesisht të rinj adoleshentët, por edhe fëmijët e mundra të telefonat vazhdojnë të përdoret edhe brenda në gjatë orës mësimore, edhe në hapësirën shkollore kudo, e mos flasim në jashtë shkollës, do të në shtëpi. Është kjo është sfiduese shumë edhe për prindrit dhe ndoshta ky udhëzim administrativ e nuk ka gjetur zbatim edhe për shkak të mungesës së vullnetit të dyja palëve. Do thotë edhe të vetë shkollës, por edhe të prindërve. Në këtë rast, Anita, sa i përket rrjeteve sociale, sa po ndikojnë këtu edhe në zhvillimin e fëmijës, edhe pastaj në anën tjetër sa do të jetë e vështirë, po qëse merret një vendim i tillë që të implementohet. Në fakt, edhe unë kisha dashur më ndal edhe te pyetja para prake që ndërlidhet edhe me këtë dytën. Është shumë thelpsore që me u mendu me kujdes mbi dikimin edhe nevojën për me i kufizuar rrjetet sociale, sidomos të gjeneratat e reja, po këtu duhet me u balancu avantazhet edhe rreziqet nëse tentohet me bu një kufizim i tillë. Tash patjetër, nëse flasim për një shtet demokratik, qeveria ka të drejtën e plot, por ndjetë ku edhe përgjegjësi me u siguru që edhe në aspektin online fëmijët me pas një mirëqenie edhe një siguri gjatë qasjes edhe komunikimit të ndo. Po tash kjo po mundet me u pasi një hap që synon me u realizu për të mirë, po nuk është mjaftueshëm nëse nuk shoqërohet edhe me politika të tjera. Se për mendimin tim është një çësje e gabuar që është u përdorur, madje unë kisha konsideruar që është shqetësuese që një person i nivelit të tillë, qeveritar, e jep një deklaratë të tillë, ndoshta pa i analizuar më thellë të mirat dhe të këqijat e kësaj. Tash na nuk mundem me fol në terma absolut, po një hap i tillë unë mendoj që është pothuajse e pamundur 99% për me u realizu në plotni, për shkak të shumë faktorëve që e shoqërojnë. Edhe nuk kishte me qenë duhuna. Ndoshta me masa mbrojtëse, me supervision, sepse secila aplikacion në rrjetet sociale ka opsionin e mbikëqyrjes, që është supervision, edhe që secili prind mundet me pa në detaje se çka po shikon fëmija e tij në secilën platformë cilën e përdor. Kjo kishte me qenë njëna prej hapave dhe pika tjetër me fillu pjesa e sensibilizimit, tu fillu prej prindërve, mësimdhënësve, komplet zinxhiri, edhe patjetër edhe niveli institucional me politikat e ndryshme, cilat kishin mujt me bu një bashkëpunim të mirëfillt edhe me gjithë zgjidhjen adekuate, se nëse eliminojmë komplet qasën, rrjetet sociale jo nuk përdoren vetëm për komunikim edhe arktim. Në Kosovë kjo është rasti, patketësisht. E këto në Kosovë apo keq përdoren në rrjetet sociale. Në anën tjetër të themi, apo kanë avantazh të përdorimit gjithë fëmijët, nëse po i marrim më së shumti fëmijët, shembull, të fitojnë diçka, të përfitojnë diçka nga rrjetet sociale, jo rrjetet sociale ta përdorin një fëmijë që pastaj mund ta lë të mangët edhe në fushat e tjera. Sa ndikon kjo? Po, ky është problemi, ndjes. Patjetër, ky është problemi të ndërlidhemi. Pikrisht menaxhimi, problemi qëndron te menaxhimi, sa prindrit kanë kohë dhe mundësi me u përkushtu do të gjatë gjithë kohës me përcjell fëmijën se çka po shikon në internet. Dhe ndërkohë që qasja është absolutisht shumë e lehtë në edhe në përmbajtje të papërshtatshme, edhe jo konform moshës së fëmijëve. Në anën tjetër, ne kemi e përmendi edhe zonja, kemi problemin të mungesa edukimit për përdorimin e teknologjisë, do të thotë mungesa e edukimit medial për të mirat që na sjell teknologjia, për të mirat që ne kemi shansën tani, ndoshta në kohën time unë nuk kam pas shans me pyet dikë tjetër pos prindit për diçka që unë kam pas dilema ose nuk e kam kuptuar mirë. Sot e kemi aty internetin dhe do të ketë shansje këtu edhe në deri në fund të botës për çfarë do që të intereson. Por problemi është që a hulumtojnë dhe a përdoret teknologjia nga të rinjtë dhe nga fëmijët, nga nxënësit për këtë qëllim, apo është qëllimi tjetër që, siç po e shohim ne, do thotë që shumë herë na ka ndodhur studime dhe hulumtimet po të regojnë që shumë herë problemet nisin në rrjetet sociale dhe bandi i përfundojnë në konflikt dhe në problemet cilat barten po ashtu në shkollë, e pengojnë edhe procesin mësimor, e pengojnë shoku shoqen e tjerë. Po në këtë rast është e vështirë pastaj edhe të kontrollohen nga ana e prindërve. Është shumë e vështirë për shkak që po e them edhe prindi sot do thotë ne shohim problemi pse sot fëmijët janë shumë të do thotë paraqitur, janë shumë të ekspozuar para teknologjisë informative. Është edhe mungesa e kohës që prindi do thotë të më marr në mënyrë aktive me kalu kohë të shëndetshme ose kohë të mjaftueshme me fëmijët për shkak të ngarjes për të siguruar mirëqenien familje. Dhe si ta qetësojmë fëmijën e pja telefonin? Po.
po Anita. Në fakt, unë veç isha me mbar edhe me marr rastin, na kemi pa në shekullin e kaluar për në Amerikë që janë ndaluar alkool, edhe çka ka ndodhur. Andaj kemi prap që substancat narkotike janë të ndaluar edhe prap vazhdojmë u përdor. Çka do të thonë me këtë është, na kemi edhe raste me ligjin e duhanit që prap nuk po arrihet me implementimin në plotni. Po, po, molla e ndaluar është gjithmonë më e ambël. Ndoshta ky është rasti, po nuk mendoj që është e duhuna edhe nuk mundet me u ndalu, se ka mundjet në mënyrë tjetër. Tash teknikisht nëse flasim, na kemi plot aplikacione që nuk mundën me u përdor në Kosovë me një VPN të thjeshtë, mundet me ndryshë lokacione edhe me fillu me u përdor. Na kemi rastin në shoqërinë tonë, personalisht rastin ku telefonin tim ndoshta në Snapchat ka figuru që një kolegu ose një kolege imi ka Snapchat, realisht ka qenë fëmiu që e ka hap me të dhënat e prindërve. Njëtë mundet me ndodhë me aplikacionet e tjera. Nuk është as pak e fështirë moshën një fëmijë moshës 10 vjeçare me bë moshën 20 vjeçare, por në pas qasin në disa prej aplikacioneve të tyre, thjesht me mjet identifikimit të prindit edhe pa njohurinë e tij, mundet me bë këtë. Tash për ato po them që duhet një aktivizim i krejt zinxhirit që hyn në këtë mes, për me mundet me umbi këqyrë. Unë mendoj që mundet. Nuk po themi 100%, po mund të jetë një çështje arsyeshme. Absolutisht, atëherë kemi ndalim edhe në informacion. Tash kemi fëmijë që e kanë shumë atlet me marrë informacionin për tema të ndryshme që lidhen me mësimin, me zhvillimin e tyre, me zhvillimin e njohurive të tyre përmes internetit. A përdoret edhe në këtë formë, pra për të marrë informacione të ndryshme përmes internetit apo vetëm për arkëthim nga fëmijët tonë? Në fakt, përdoret, po jo në masë të kënaqshme. Madje, ka qenë edhe një hulumtim që është bërë prej zyrës bashkimit evropian në Kosovë, ku ka dalë se përqindja përdoruesve të internetit në Kosovë është më e lartë, për një përqindje të lehtë, se sa në disa prej vendeve të bashkimit evropian. Po flasim për një përqindje diku 98%, por disa të bashkimit evropian ishte 92.3%, nëse nuk gabaj. Pse po e përdorim ne kaq shumë internetin dhe rrjetet sociale? Çka ka të themi atraktive rrjetet sociale që nga rinia jonë përdoret në masë shumë të madhe? Është aq atraktive sa nëse po që se tenton ti distancosh, ti mbash larg fëmijët nga rrjetet sociale, do të shohësh në sytë të tyre një vuajtje. Sepse ata ndihen mandej që kanë mbetur mrapa, sepse aty janë shokët, shoqët, aty janë i gjithë moshatarët e tyre, ndoshta edhe më të mëdhaj edhe më të vegjël, po aty e kanë rrjetin. Do thotë studimet na flasin që një pjesë e madhe e zhvillimit social dhe emocional të fëmijës sot ndodhë në rritë sociale. Do të t'imaginoni. Dhe kjo, pikrësht kjo, kur edhe ti të problemi është të përdorimi në grupë, përdorimi do të masiv. Dhe nëse dikush tenton me majtë këtë kontrolën, për cilën ne po diskutojmë këto, ka me qenë e vështirë, sepse gjithë janë aty. Dhe ju fëmin pasaj po e tërhiqni dhe po e mbani larg ati grupit ku ai ndjen kënaqësi, ku ai ndon informat, ku e tjere tjere. Do të ky qëllon qëndrën përbimi. Unë mendoj që zgjidhja më e mirë është edukimi për përdorimin e drejtë të tyre, për të marë anën pozitive të rrjeteve sociale të asaj që oferon sot teknologjia. Dhe këtu kemi ngesur shumë. Edhe me u lidh me një pjesë që e tha zonja më herët, sa i përket prindërve që thjesht e japin telefonin të fëmijëve të tyre, pa një kontrol të mirë fillt, kjo lidhet shumë edhe me çështjen e algoritmit. Algoritmit mas nej, çka i del një fëmije, që kryesisht fëmija hyn në YouTube, fëmija të moshave shumë të vogla, po flasim, edhe në YouTube zakonisht shfaqem videot në bazë të algoritmit çka ti ke kërkuar dhe ke shikuar më herët. Nëse prindrit kanë shkuar pe zonjë thriller të një filmi që nuk është për fëmijë, temat të tilla dhe pamjet të tilla, përmbajtjet të tilla kanë midal edhe fëmijët, edhe që kishte më qenë diçka jo shumë e mirë edhe për aspektin psikologjik edhe emocional mas në të fëmijët. Kështu që edhe kjo duhet më qenë shumë e rëndësishme nëse një pajisje qoftë me kohë të limituar, ka me ju lënë përdorim një fëmijët, më qenë vetëm me fëmijët, edhe mos më kërkuan përmbajtje të tjera që nuk përkojnë me moshën e tyre. Është qartë. Për fund, a keni ndonjë mendim se si duhet të ndalohen së paku nëpër orë mësimore gjatë klasave, pra në shkolla fillore dhe të mesme, përdorimi i telefonave, sepse e përmendët më herët që shumë vështirë është e implementueshme, po çka duhet bërë tutje që të mos lejohen së paku në gjatë orës së mësimit telefonat? Mendoj që rruga më e mirë prapë është vetëdijësimi. Do thotë edhe me pas vullnet pak më shumë, edhe prindrit, edhe institucionet që të vetëdijsojnë fëmijët deri ku janë kufijt. Do thotë deri ku mund të përdoret telefoni. Unë për shembull kam vëzhguar nga afër sistemet e huaja arsimore ku teknologjia absolutisht është përdorur gjatë procesit mësimor, sepse janë kodet dhe me një tablet klikon kod dhe aty hapet mësimi. Do thotë mësimi zhvillohet ashtu, madje edhe pa çanta, sepse librat i lën në shkollë fëmijët, mjafton një tablet.
Por problemi është do të thotë tek kjo, vetëdijësimi dhe mungesa e edukimit për përdorimin për të marrë anën e dobishme të rritjeve sociale, sepse pa diskutueshëm që aty nga përdorimi i tyre kemi dobi të pafunda. E përmenda do të thotë një shembull të thjesht, ajo që ne kemi vujtur ndoshta për me marrë një informat, se dhe s'kemi pasur ndoshta me këta ndaj një hall, sot e ke informatën të gatshme vetëm a klikon. Po, Anita, si me ndonë që do t'eshte forma më e mire me menaxhimin në këtë pjesa, aspekt? Një pjesë shumë e rëndësishme që duhet vishme u përmend është edhe pjesa që në Kosovë për dallim për vendeve tjera nuk ndalohet asnjë aplikacion ose faqe kur ti don me hyj, që ndodh në vendet të saktuara. Kështu që kjo është çështja e parë ku duhet me undërhy, pasi që cyberbullying është një tjetër faktor, çështja e sigurisë kibernetike, mandej të dhënat, privatësia të dhënave, janë tre pika shumë të rëndësishme që duhet me u pas parasysh. Po pajtona shumë që duhet me qenë nga dëshmëria gjitha palë, sidomos e nivelit institucional, mundet me u bo. Kemi platforma ekzistuese në Kosovë, cilat mui me u përdor në këtë proces, edhe nasi ekspertat të qështjeve të rjetëve sociale, kemi në mendje strategji, kemi ide që kështë mujt me u implementu, tjesht duhet për kraje institucionale edhe me unda një fondi veçan që kështë mujt me eshtin implementim strategjit edhe planet që letësisht mui me u implementu. E qartë. Ju falendroj shumë shkaku i kohës e limituar, sëse kjo tim do diskutim të gjatë e të gjirë, po ishte knaci me të vërtet ju kësha në studio. Faleminderit edhe njerë. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, ardhëm edhe në minutat e fundit të këti edicioni, do shihemi së bashku për sëri njësër nga ora 12, ju vazhdoni që ndroni me ATV-n, për shdo informacion të fundit, vizitoni portalin ton ATV Live.tv. Nga unë Flaka Vitaku, pacit një ditë të mirë, e pacit shëndet.